Atentati nuk është kryer për të ndaluar veprimtarinë. Mendoj, është atentati kryer për hakmarrje. Pra, si pasojë veprimeve të ndodhura, si pasojë veprimeve të kryera nga efektivi, mundësi së shkatrimit të plantacioneve. Jo, po pra, zbulimi, prishja, autorët mund të kenë menduar që puna e kryer nga policia mund të jetë ndikuar nga personi, por realisht një dronist nuk ka gjë në dorë, përveç se zbaton urdhrat e mara dhe nga përfitimi i informacioneve të mëparshme dhe kryen një kontroll atje ku nuk hyn policia, ku nuk ka mundësi policia të shkojë fizikisht, nëpërmjet pajisjeve, nëpërmjet droneve kontrollon zonën dhe në këtë mënyrë ka identifikuar parcela me hashash dhe mund të jetë dëmtuar parcelat të cilat mund të kenë qenë në pronësi të autorëve.